Përshëndetje miq. Sot është një intervista Ben Ahmetaj, i cili më së fundi po flet nga emigracioni ku ka aplikuar për azil politik. Historia e Ben Ahmetaj në fakt është një histori e cila ka fillesat e veta qysh në qeverinë Nano. Ka qenë një njeri i cili doli në plan të parë në qeverinë Nano, megjithse fillesat e tij janë akoma më herët qysh me fillimin e demokracisë në Shqipëri. Ka qenë i marrë në fillim si kështu i tha nga Genc Rulli, pastaj në qeverinë 97-s Arben Malaj e mori si këshilltar të vetin, pastaj si shef kabineti për të kaluar drejtor dogana, drejtor tatimesh dhe në fund zëvëns minister, derisa qeveria Nano u rrëzua për shkak se u humbi zgjedhjet. Më vonë Arben Ahmetaj ka qenë një njeri i cili nuk pëlqehej nga Rama, por me kalimin e viteve, kur ishte në opozit, ja doli që të afrohej për të bërë më vonë një ndër njerëzit më të fuqishëm të qeverisë shqiptare. Duke qenë se njifte mirë mekanizmin qeverisës, ja doli që mos ishte thjesht një ministër, po të ishte edhe një njeri i cili ja dilte të kishte njerëzit e tia në për ministrit e tjera dhe gjithashtu të harrinte të manipulonte disa prej tyre. Madje harrinte deri në atë pikë sa ti pengonte shumë ministra, të cilat ministrit të cilat përplasëshin me interesat e tia, jo vetëm t'i pengonte, po nga njëherë edhe t'i largonte nga postet e tyre. Duke shfaqur një kompetencë e cila në fakt ishte fiktive, sepse Ahmetaj ka mbaruar për mësues anglishte, sigurisht që Rama i hapi rrugën, dhe ja dëgjonte fjalën, deri në momentin, pastaj kur u fol që Arben Ahmetaj kishte kaluar dosjen e inceneratorve tek opozita, e kishte kaluar duke menduar që mbas 8 vjetës qeveria Rama do binte, dhe në këtë mënyrë Ahmetaj e një armë qoftë për të siguruar fitoren e opozitës, por edhe si një, le të themi, një garanci që opozita nuk do ta godiste. Ahmetaj thot në intervistën e tia që nuk ka lidhje me inceneratorët. Në fakt, ka lidhje me inceneratorët që kemë të. Ahmetaj ishte njeriu i mirë informuar në qeverinë e Rama. Shumë të tjerë mund të mos kishin djeni për inceneratorët, por Ahmetaj kishte djeni për inceneratorët. Ai mendohet që është njeriu i cili i bëri blok të gjitha VKM-t që duheshin për të firmosur Rama. Më vonë, pastaj dokumentet e dala tregojnë që Ahmetaj ka qenë njeriu i cili kishte miqësi të ngushtë me ata që ishin pronarët e inceneratorëve. Gazetari Adriatik Doçi thotë që Ahmetaj në fakt është njeriu i cili është pronari real i inceneratorëve, sidomos i inceneratorit të Tiranës. Nuk e di sa e vërtet është kjo, sepse të gjithë këta personazhe, qoftë pronarët në letra, qoftë pronari supozuar, janë në Arati. Por unë dua të flasë politikisht, sepse kjo nga ana ligjore është një çështje e komplikuar, aq më tepër kur këta personazhe janë jashtë. Aratisja Ahmetaj pa diskutim është një grush i rëndë për qeverinë Rama. Është akti dytë i rënd mbas ikjes Ahmet Zogut. Por nëse Ahmet Zogu mund të ketë një justifikim, sepse vendi ndodhej në sulmin e një superfuqie të asaj kohe dhe ai u largua në mënyrë që të ruante vazhdimsinë institucionale të shtetit, Arben Ahmetaj iku vetëm për të shpëtuar kokën e tia. Në fakt akuza është për pastrim parash, ka shumë pasurin e emër të tia, vila në palas, shtëpi pa fund në Tiranë, dhe është një njeri i cili ende ka të pashpjeguar një aferë e cila është ka mbetur në hije, bëhet fjalë për shoqërinë e tij Hermes. Kur ka qenë në kohën e opozitës, Ahmetaj krijoi një shoqëri
kush i mban mend ato kohë, këtu e 20 vjet përpara, ishin le të themi kartat fundore, ku ti blie një kartë dhe me të mund të flisnje me jashtë dhe çuditërisht me atë kartë flisnje më lirë se sa ç'flisnje nga Alp Telekomi, që ishte në atë kohë Alp Telekomi, në atë kohë ishte shtetëror. Dhe pasaj u privatizua nga turqit. Dhe të shi se si mund të flitet më lirë nga kjo kartë, ndërkohë që Alp Telekomi ishte ai që siguron të lidhjen, kjo është ose një genialitet teknik, ose një hajdutlëk me çizme. Dhe Alp Telekomi i kërkon të Hermesit 14 milion dolar të cilat Hermesi kishte mbetur borxh Alp Telekomit. Çuditërisht, këto kur Ahmedaj u bë ministër në qeverinë Rama, Alp Telekomi e fali këtë borxh. Si ka mundësi ja fali ministrit Ramës, ministrit e ekonomisë? Kjo është një çështje e cila kërkon hetim vete, ende nuk është hapur hetimi për këtë. Por duke vazhduar me aspektin politik, them që intervista e Ahmedajt padyshim që ka brenda le themi justifikime për pozicionin e tij, patjetër që ka akuza direkte ose indirekte ndaj Ramës, të cilat për të cilat Rama duhet të reagojë, se s'bën, ka qenë zëvendës kryeministri i tij dhe një zëvendës kryeministër shumë i fuqishëm. Pa tjetër që do reagoj dhe kemi të bëjmë me një Ahmedaj të cilit i hiqet vetëm pas muash e muash vetëm sot, po hiqet pasaporta diplomatike. Kjo në fakt është një akt i pafalshëm tjetër, do më thënë një njeri i cili gjuhet pil më pil, ka akoma, lëviza akoma me pasaport diplomatike. Gjithësi, kjo është një ikje, si që thash, një ikje e turpshme, një ikje hajdutëshe, një ikje që turpëron shtetin shqiptar pa diskutim, por gjithsesi unë shpresoj që spaku të shkojë në fund. Ne po kthejmë bandit, të cilët fundi fundit kanë bërë afera peslekshe krahasuar me atë çka ka bërë ky personazh i cili ka qenë kaq vite deputet dhe i cili kaq vite ka plaçkitur arkën e shtetit shqiptar, dhe ky duhet të përgjigjet, duhet të shkojë përpara drejtësisë. Nuk mund të kaloj kështu. Për ndryshe, mbas kësaj, çdo politikan mbasi na grabit ka të drejtë na e bëjë me gisht. Si gjithmonë në mbyllje unë ju rikujtoj të bëheni pjesë e kanaleve tona në YouTube Dritare TV dhe të kanalit Rudina Xhunga, duke ju ftuar të lini komentin tuaj. Faleminderit.